Ajo ishte një nga godinat më të dëmtuara nga tërmeti I nëntorit të vitit 2019. Pallati me numër 458 në lagje me numër 14 në zonën e Shkozetit rezultoi me dëmtime të shkallës së rënd DS5. Pallati u shem me eksploziv më 8 dhjetor të vitit 2019 dhe tashmë ka nisur puna për ndërtimin e tij pas vendimit të Këshillit Bashkiak për ndërtim që u mor në 5 mars të këtij viti. Pamjet e marra sot nga kamera e televizionit Adrianet tregoi nisjen e punimeve për ndërtimin e objektit, ndërsa parashikohet të përfundojnë pas 10 muajsh. 24 familje I janë në pritje tashmë të rindërtimit, ndërkohë që lajmin për nisjen e punës e ndau dhe kryetarja e bashkisë në detyrë në qytetin e Durrësit e Mirjana Sako. Me banorët e pallatit 458 në Shkozet, ku ka filluar ngritja e kantierit të ndërtimit të objektit siç e kishin premtuar. Pas rreth 10 muajsh, ata do të jenë brenda në banesat e tyre, më të sigurta e më të mbukura se më parë, shkroi Sako në një postim në faqen zyrtare të bashkisë në Facebook, shoqëruar me disa foto nga banorët e pallatit.